Për shëndet i shok, unë jam Ermolieve, sot dhe na këthime Free Fire Battlegrounds. Sot këna e vendosa me bo videon me këtë loj, shumë ka pëlqy, këtë loj e kom instalu. Pardje, që që shpeshen e jam level 11, mos me nëne që për dy dytë e kom bo, kom ri level 11, po ma herët e kom pas këtë loj, edhe e fshina, po prap instalova se shumë më pëlqyti. Atër kur e kom fshi se marana i këtë diqka, po prapa instalova. Edhe sot vendosa me bo video me këtë loj, mos pritonu me bo like, se shumë një loj mirë, shumë. Musi u pëlqen për një shumë like, dikush po më qënë me lujt me grup. Pe pranoj po, janë olë në zonin, që saj se në folë shumë. A dhe filloj e lojës ati? Ja filloj e lojës. Shpe ditë ja tash nëse që fillon për luj vetë. Pse më rëso ka fillon. A, që e filloj. Nëse që këtë arë për luj në bashkë me qëtëro. Nëse më shtinë në grobë. E pranova dhe për luj në bashkë. Njerë është veç se si kërë me një basë që qëto, nuk luftojnë, e? Nuk luftojnë me një herë, e që krejtë qëto si basë. Qitë me qëto, po pala, e? Ej, së një pa. Edhe njerë këtëjme. Juhu, që hepëm. Po kena asë ka lasha e sen kërë gjatë qëtu. Tjuhu! Edhe shko në 30 sekunda dhe shumë shpja filloj në lojës. Besoj se kam ju pëlqy. Shumë një dhe mirë mu, shumë ka pëlqy për vejti. Nëse ju pëlqen edhe ju dhe hit, nësë pritoni me bo like. Nëse ju pëlqen, bëjnë dislike. Edhe leni komente këti ka pëlqy për me vazhdu me këtë lojë. Tash, sot ma dole që këpër me këci, po nuk po këcejnë atë që shumë më njëherë. Nuk po këcejnë më njëherë. Që këndu më të anaj se këtu më në më njëherë më në avra. E po këcejnë atë qëtu. Nëse ju pëlqenë juve këlloj, leni komend, bëjni like dhe leni komend për me vazhdu me këtë loj. Ose mos me vazhdu. Qëtu pisha dhe ardhë. Mira fër qëtu. Isha las na del dikush më njëherë. Më na mitë se. Qëtu e pas me një alti do pluma. Nëse që ato si mora. Kam zhiri normën. U, që kam e në qëto. Nëse gjitha dhe një qëndë. U, edhe një snajpe mora. Mirë këtër. U, më do këtë peshe njënin. Më do këtë njënin e qëto të qëke shpija. Po tuk në po më vëraun. U, qikosht. Dile pësë. Uaj, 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 dejka! Uaj, dejka pi mës më kërë, djenë! Hitë se këm po, a? Se di asë pri kama më prej më kërë. Hitë se këm po. Oh, shit. Nëjse po dalim prej së lësë për lina, vetë. Vetë, ka me lëtë tash. Hec, të uasë shë u ka kërë është gjohë. Hec, vetë, ka me lujtë. Hec. Nëjëse për lina, vetë që këtërë, ajele. O, pëse i veshtu në kështu? Ka më rëtë gjatë që i rë?
Këre qëfar të tëjë që kam me blu të dhime dhe të me të shi qëfar qëfar si u o patika u o i kam edhe do pa këpuc ma vit amare se di që mi vesh atë qëto kaltë të atë atë qëto atë qëto po i vesh në s'ko lidhem edhe kina me lyt vet këta s'du pas shoka s'ko gjema ma mi lyt vet. Presoj që fitojna, që këtarë. Që kjo është shumë nervozën e ta rej pak qëto. I gëdët. A tip në më njerë qëto. Juhu! Vozdro! Së përdi kanë ta rej në e ka. E, qëto për rejnë. E, pes! A di kërë më zunët e me ma odhën më mrej? Ta këta ishte më në ube e gare. Me ise, ajde edhe 4 sekunda, 2, 1, edhe fillon. Që ta është fillon loja. Shpresoj që kemi atë që. Ta shumë në harë, qako, qako, qako. Këmë konë një erë ishte një vend shumë e vojë. Në po, që qëtu më duke. Po, që që atë e dikë. Kur të mërina që atë e jenë, këtë e në. Që po këtë e në. Ua, se di janë që këtë në loka me hukë në ka. Më po që të dë shpia. Isha Allah nuk vendi kështë të nga të se në mitë më njerë. Se s'po ka armë në për qëtë shpia të e. Vogla sëmë për gjejnë në më njerë armë. Pa edhe isha Allah për shtë fitojnë në që këtërë. Isha Allah s'na del në i kështë. Të zdrepëm e gjitha një opera dhe një shpat. Po që ku është një unë që atje po ta gjej një orëm edhe i kaldoj pisit. Mu edhe alti edhe kalash zita. Edhe pju masa dush. Shtu ne i pljom ne sen. Jo dhe shtatë sa ojma paska. O, o, miti. O, pika pa gjumë. O, pika ka gjumë. Pika gjujti mëre. O, pika të gjujti. O, që, o, që, pisi. O, që, ka në kam. Mësik, mësik, mësik. E miti a e qëta. O, s'kam pluma. O, s'kam pluma. O, shumë largëm. O, ma mirë ti, kina i ka ta gjenë në jarë, mëse ka të i qëki. S'pe di të qëki shpia, po të nda po më delpi në i ka. O, që me hinë. O, kam vjen për masë, më do këtë qajtë e gjamë, me valë valë, pashtë. O, i kërë ma. O, për masë kam vjen. Iko debil. Ik pes. Ua për masë kam vjen vallahu. Ik ermaj. Ik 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 mare. Koko u shë kam vjen vua di vejta ka në konë që atje. Unë s'ka masor mas kur zion. Ua debil. Qaj si debil m'gaj. Po të gëna po mdel një me kalashë në s'ka masë armas. Vesh një alti qëtu me 12 plume. Ka dhe o, këto mdo këtë ka pëllot vejta. Mdo këtë pe hopësha dhe qëta valoj. Uj, shalla një kërë qëtu. Shui se mdo këtë gjitha gjak qëtë gjë.
als iets het sneeuws. Oh, wat leuk er zit, hè? Ik heb gewist dat ze in mijn arm zat is, hè? We lopen markeren voor hier te kijken. Moet je wel leuk. Mijn sneeuws. Dat was pas kalt. Om deel naar Jan en naar Jorn. Lees hem dan. En ik snap het zeta. Ja. Maar ze kan staan hier op een. Ze zijn al die op jongen. Van de pas maar. Jong maak dan maar. Oh, we strepen jongen. Dan maar checkeren we. Kohiki massibona orn. Oops, ze maar dubbele kabine. Had je al life toy na het leeuw? Pana del na kushe na ban hur. Na kolkeren ook is toen mooi. Lers na ban valoi. Dita Jack. Oh, Angula. Is een dokter pas gaat staan. Opa, plat Dita. Plat zijn er wel lood staan. Oh, Jack. Er is een ma. Of, of, of. Pas gaat plat wel lood. Pas kan al jaren niet meer bij opa staan. Oh, die baas kia. Korzen, oh, kom eens kijk. Schim dokter. Чет би да дошла с каме мојд ме бо машам се низат минута се спокам шум ко. Ишо лако најсен чето там не сбарам ня. Уа ченјал ни? Уа ченјал ни вала? Вот я кукана. Так, где я знаю? О, Эминка. Мирова пуна. А со спам Юман снайпер хейкиш капом дуло. Уап, со спойнка. Не, Эмита. Он сподзеял война, не. Тобой, лежь, тобой. Stond ook het pas kaar. Wat niet per massa kan. Wat pas een hart. Wat wel een hart en pas een. Wat kost hij? Massek. Wil je hem per power apes? Koei, kie moore. Wat je, wat, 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 mitte. Mitte. О, паска плет сейна кейкта. О, какатр тешталчина. О, пьюма, джак. О, берам, берам. Берам, берам. Сам дуан. Оф, оф, оф. О, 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 там врал дикош. О, дикош, о, кам джун. Э, мэре, пес, мэре, тем он врал му. Ич. Э, лечки, э, пат. Staat wetje markeren we. Wat je kook aan jou niet had je post. Wat dat faroi. Het spis, het spis. Hoe heet dat? Wat gaat er kam? Wat spadel pisse? Wat je van nou? Het spis, het spis. О, дивей, така нам то врал мдук. Абе, ти шко я те пушт. Эле, мон врал, на там врал мце, схам скавай. О, че валло я торта найт. У, ташки или ме кер. О, ишо лосом врат. О, врайте, о, схам плюма. О, врайте, это джак спота. Джеса джак е пота по. О,
Ora, nejse. Spota shumë gjak. I dhe të ven, pi 50 vetave i dhe i tim. O, i kam 2020 pare. 20, më falni, 20 pare. Kësi, golda, qyri spedit cilë me blipet qëtën veqikave. Ta shë që kjo. Dhe ve kjo s'pa bajke. Që kjo qika. A thumë jep me qëto të isha ma jep se. E ti gjaldi. Po e ljubu be. Mu ma vëm drejt me qëtë të isha mirë i shkon. S'ma jep se. Ne i sajt për mërë që të qikën për blej. Te, pa të isha ma jep. E për blej qëtë me shtë kjo dhe me kapuç doktorit në shtë një më vejtëm. Po be e gare. Që blejtëm. O, ta blinë me... Gjere, më reska me pare. E blejtëm qatë doktorëkën. Ta është të zhjith me karakterin. E dhe sos. E dhe nuk i karakter. Tynë të te isha qëtu. Tynë të me haqë qëtu. E dhe kësa që haqë qëtu. Mirë janë qëto. Edhe dashë me thonë shok qëto që kjo ke video, nësë ju ka përqi bëni like, nësë ju ka përqi bëni dislike. Edhe video të reja kanë marrë së shpejti, mos harroni me këshirë edhe ato. Bëni follow në Instagram Ermal Gaming Vispost, Ermal Gaming Vispost oficial. Bëni follow edhe atje ishin e këtë videot e mija. Tung tung.